Analisti Fatmir Sheholi tha se qeveria e Kosovës ka bërë gabime trashanike në qeverisjen e vendit. A i tha se komunat në veri të vendit nuk mund të mbahen me polici, pasi si pas ti në ato zona kuretarët e zgjedhër nuk përfarsojnë shumicën dhe kjo nuk është demokratike. Kjo qeveri ka bërë gabime trashanike në qasjen dhe i vëriut. Duhet të kujtojmë se ne nuk mund të mbajmë me polici veriun. Ne duhet i besojnë bashkimit e Europian dhe shteteve të bashkurat e Amerikës, se vetë me dialog politik mund të zgjithet kjo qështje tha e në një intervist, a i më të i tha se në shtator e gjithë shëqëria e Kosovës është shumis që të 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 kanëshohë në protesta masive për të rëzuar qeveri në kurtit, dërsa shtoj më të i se kërën minisit dhe duhet të mbaj edhe përgjithsi penale për situatën të silin futi veriu në Kosovës, që t'ja ndërpresim kurtit këtë ideologjit të ti, në të organizohemi në shtator në protesta masive dhe të pandalqme dhe në rëzimin e ti, naturisht a do të duhet të ja përgjithsi penale, Para gjukatës pasin a ka futur në problemet të mëdha me bashkimin e Europian dhe shtetet e bashkuarat e Amerikës.